Ndalimi i alkoolit. Sipas Kuranit, thuhet se çdo njeri është të përgjegjës për veprimet e tij, dhe ai e vetëm ai do të jap llogari për to në ditën e gjykimit të fundit. Në mënyrë që të pranohen të gjitha përgjegjësitë, çdo njeri duhet të ushtrojë kontroll të plot mbi veprimet e tij apo të saj dhe të jetë në sundimin e vetëdijes. Çdo substancë që ndryshon këtë gjendje apo që ul kontrollin mbi sjelljen e një individi është e ndaluar nga Islami. Këto substanca përfshin pijet alkolike dhe po ashtu edhe çdo substancë tjetër apo material narkotik që rrezikon shëndetin dhe vetëdijen njerëzore. Një tërësi e madhe të dhënash të dokumentuara e të bazuara në raste studimore, si dhe në kërkime mjekësore e shkencore, kanë treguar se drograt dhe pijet alkolike janë të dëmshme për shëndetin e njeriut dhe shkatërrojnë gjendjen e tij fizike dhe mendore. Nga këndvështrimi moral dhe social, ato po ashtu çojnë drejt shfaqjes së djallëzores. Një njeri që është në ndikimin e alkoolit e humb kontrollin ndaj ndjenjave të tij dhe si i tillë është i ekspozuar apo subjekt i veprimeve të pavlera dhe të dënueshme. Në të tilla rrethana, njeriu mund të kryej edhe ndonjë krim. Këto substanca toksike kanë shkatëruar shumë jetë dhe shumë familje. Varësia ndaj tyre mund të jetë një kënaqësi e momentit, por pasojat për një kohë të gjatë janë një ferr i jetuar dhe kërkojnë një rehabilitim të gjatë që nuk është gjithmonë efikas. Sipas Islamit, çdo njeri ka të drejtë të përballet me jetën sipas interesit më të mirë të talentit të tij natyral dhe mundësive pa e dëmtuar qetësinë. Besimi në Zot dhe pastrimi i trupit është një e vërtet islame. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "Alkooli është nëna e të gjitha të këqijave dhe mëkateve të mëdha. E gjithë e keqja në pafundësi është mbledhur në një shtëpi dhe pirja e alkoolit është çelësi i saj." Në librin e Proverbave të Testamentit të Vjetër thuhet: "Vera është tallse, pija dehse është e turbullt dhe kush jepet pas tyre nuk është i urtë."